Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Këngëtarja e njohur e festivaleve të fund vitit Jolanda Dhamo është larguar nga Shqipëria në drejtim të Greqisë në fillim të viteve 90. Më pas, lëvizi edhe në disa shtetet të tjera, si Zvicër, Austri, Amerikë, Itali, Londër e tjerë. Por publiku shqiptar e mban mend Jolandën më shumë prej hiteve të saj në festivale, së bashku me bashkutharen Parashëvi Simaku, këngëtaren e pëlqyer nga të gjithë shqiptarët. Dikur, Jolanda dhe Parashëvi Simaku kanë qenë shoqe shumë të ngushta, por sot nuk flasin më me njëra tjetrën. Për lajme të tjera interesante, ju lutem bëjni subscribe kanalit tonë në YouTube. Gjatë një interviste, Jolanda ka folur për raportin e saj me miken e vjetër Parashëvi Simaku. Jolanda thot se në deklaratën e saj disa kohë më parë ka thënë se Parashëvia kishte pësuar një paralizë faciale, por me sa duket kjo gjë është keq kuptuar nga Parashëvi Simaku. Ne nuk kemi folur më që atëherë kur deklarova se Parashëvia kishte kaluar paralizë. Gazetarja e pyeti nëse arsyeja e kësaj ka qenë deklarata e Jolandës, ndërkohë që ajo u përgjigj. Ajo është tërhequr për arsyet e saj, por unë mendoj se është keq kuptuar. Në atë kohë, pati shumë abuzime me lajmet që u shpërndan. Jolanda e bëri për famë, Jolanda e zbuloi, Jolanda tha kështu, Jolanda tha ashtu. Çfarë bëra unë shkreta? Unë thash vetëm që mikesha ime ka pësuar një paralizë dhe tani është më mirë, kaq thash. Por, me sa duket, kjo intervistë, ku është folur për problemet shëndetësore, e ka mërzitur mikeshën e saj Parashëvi Simaku, e cila ka vendosur të distancohet nga Jolanda. Gjithsesi, Jolanda tregon se para viteve 90, ato kanë qenë shoqe shumë të ngushta. Unë e kam pasur shumë shoqe, është shumë e mirë, Parashëvia është rritur në shtëpinë time, vinte nga një familje jo shumë e pasur dhe kemi kaluar kohë të bukura. Mbaj mend që në fillimet tona linim dhe takime për të bërë rrugën bashkë, ajo nga Kavaja dhe unë nga Durrësi për në Tiranë. E linim, takohemi në këtë vagon. Dhe pas shumë vitesh mungesë, Jolandës, ashtu si të gjithë shqiptarve, u mungon këngëtarja e tyre e zemrës, idhulli i rinisë. Për këtë, Jolanda përfitoi nga rasti për t'i dërguar një mesazh. Është shumë e mirë. Dua ta di që Parashëvia është mikja ime më e mirë. I uroj fat dhe mbarësi. Më vjen shumë keq që nuk kthehet, sepse ashtu si i mungon ajo Shqipërisë, edhe asaj i mungon Shqipëria. Me sa duket, deklarata e Jolandës se Parashëvi Simaku po kalon probleme të rënda shëndetësore në Amerikë ka krisur shoqërinë e vjetër midis dy mikeshave. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.